Jo, përshëndetje, shqipe, dhe mirë se erdhët të një video e re për gaming. Si që thash, shqipe, do pastoj lojën Stick War Legacy, që ju thash dje ke postimet. Ko episodit të dytë, shqipe, kam bërë dhe një playlist, shqipe, ku i shkoni shifën e atë. Playlist është kështu, që fut disa lojna brenda. Episodet e lojnave, për shembull. Nga që kjo do jetë një lojë e gjatë, e kam bërë me episode dhe me playlist. Edhe pa folur shumë, nisim. Klasikën. Jashtë kamerës e kam bërë një ashtu, shqipe, nga që kam bërë atë thumbnailin ashtu. Por nuk i bëj gjë, apo jo. Do shme bo me ju, po pa dashe e bona nivelin. Nga që u hutova, shqipe. E bëjmë këtë, e kemi dhe një. Kjo është me i bo këto, shqipe, që, si që thashë në episodin e fundit, këto janë shigjetarë të kështjellës. Sa nuk vdesin, shqipe, këto janë për të bërë kështjellën kur jemi në sulm të keq. Besoj që janë të mirë, kjo është madhësia e sajta, që bëhet më e fortë, shqipe, me bë këtë upgrade, edhe merr dhe një, si quhet? Si harrova emrin. Dhe një shpatar, shqipe, në luftë, për shembull, si që janë këto, shqipe. Kur nuk e ashtu, nuk e mo luftëtar dhe po të sulmojnë atë, kur të bëhet statuja ke i bë gjakun gjys, vinë ca reinforcement, dhe me thonë vinë ca që të ndihmojnë ty. Pa folur shumë, po bëj këtë. Ne jeta gjithësore vetëm të shpjegohet, okej. Tani kemi, shqipe, një armik të ri që janë shumë fort. Këto janë Spearton. Kështu e kanë emrin vetë, shqipe, ata kanë një helmet, kanë një mbrojtëse dhe kanë një shtiz. Edhe janë të fortë, shqipe, kanë shumë gjak. Tani më të morim një shigjetar. Se dhe e lushë, shqipe, atë me ju, atë që mora Sword Wrathin, që mora atë, si quhet, shpatarin, se unë e kisha, më nuk e kisha kështu me shpat, shqipe, ishte me një klub, se është një kështu si bejsbolli, klub bejsbolli. Po tani e kam me ashtu. Morëm dhe ca kështu. Dhe, shqipe, mu më pëlqej që t'i shkoj edhe t'i vrasë ato minerat, shqipe, që japin lek këtyne që blejnë ma shumë ashtu. Se janë të fortë, shqipe. Janë shumë fortë. Ah, më hiku. Ja tit më bu. Aha, nuk do më sulmu se kemi është ushtri të mirë tani, shqipe. Sulme. Defend. Shqipe, do morë këta achievementin. E mora? Apo e pas ka morë. Malok. Ku e të shku, ku? Ku e të shku, ku? Duket për që vjerë kemi me miner atë gjithë, 4. Ok, gjithë e kemi tani duhet me blej ushtrin, shqipe. Që morëm. Ekonominë komplet, dhe me thonë që kemi gjithë minerat. Së kapi. Suluni! Shi që luftë. Luftë botërore, vrisni, vrisni. Vrisni. Iu. Pa, i ne jemi 20 veta shqipe, nuk më vrat, nuk më vrat kjo. Falni, brother. Okej. E shqipe dhe bllokoj këtë që më gjujnë mu mos i gjujnë aty në tjerëve, se atë po i gjujnë statujës. Erdhën. Erdhën shqipe. Erdhën. Janë të ardhur për gjak. Mbrojtja. Do presim sa të vinë këta shqipe të tjerat. Janë shumë tani. Tani në det me. Ja, okej. Okay. Gati. Sulmoni! Sulmoni! Mos mi vrisni shokët se do ju mys, do ju prys. Vrisni shpejt. Bravo, rë. Ok, suluni, suluni, ni, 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 ni. Tani shqipe e humbën. Nga që s'kanë ashtu mo, nuk kanë miner. Për të vrasim dhe këtë funit. As mundemi. Fitore, fitore! E bëjmë dhe një tjetër shqipe. E prit, do hapim atë si quhet. Apo ja s'u ka boka, e tha 40 orë. Tash për atë është kutin shqipe, mani men. Ha, reklamat. Fani për atë shqipe. Ok, tani, di bëjmë këto. Shofim, në duhet mbrojtja. E bëjmë statujën. Një dhe bëjmë për të tani, për tani shqipe, për tani. Edhe tjetër, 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 tjetër. Statujën themën. Po. Shumë mirë. Dhe në një, tani do shkojmë ke magjistara, por do e bëjmë episodin tjetër shqipe. Sword Wrath Counter. Ok. Rikthimi i shpatarëve. Edhe me morë shqipe, do të dosh me morë vendin e tyre mbrapsh, ato kanë çunë sulm çdo, po them, çdo, po pse, shpatar që kanë edhe, do të mi shpëtu shqipe. Shqipe, më duken si pak, e si ju duken si pak, më thoni sa më t'jenë. Tre rreshta, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rreshta. 7.1, se është dhe kjo këtu parë. Ok, shqipe nuk me folë shumë ke kjo se të vinë shpejt shqipe. Dhe me thonë nuk i sulmim ne, se me i sulm ne, uha, i vrasim, po vinë ke një kohë, sa të morëm ushtrinë tonë, atë sulmen. Me sulmu tani për shembull humbim. Edhe me prit deri në fund sa të marrim ne ushtrinë komplet, humbin dhe ata. E sa aq fort shqipe, janë shumë, por nuk janë aq fort. Një nga këto të mi mund të vrasin ja tre ndoshta, ose dy. Vetëm këto do marrim shqipe. Shpatar kundër shpatar. Meri, do të marrim dhe ca miner, se na duhen. Që t'i marrim lekët ma shpejt dhe t'i marrim ato ma shpejt. Do marrim dhe një shqipe dhe do blejmë gjithë e kon, gjithë e kanë, gjithë e Dhe do blejmë gjithë venin. Po, bravo se gjithë venin. Bravo se gjinjo kë. Gjithë shpatarët. Hajde shqipe. A që se sulin ato ne do sulim fillim shqipe. Si që thaj, mënyra ma e thjesht me mbrojt është që të sulmen para. Që këta shqipe hidhen edhe pastaj i bëjnë ma shumë damage. Ja si me nejtë shumë mbrojt dhe me sulmu ato para. Edhe, po shqipe. Ok, na myti Snapchati. Ik mër burr. Ik mër bur. Tani sa më shoku im shqipe, Elgeneo, ta bojnë subscribe të atita. Për herë më shqipe më shku mes lojës, sigur e di që duhet bëj. Cullu ne! Di vi nga mrapa, di vi nga mrapa. Mrapa, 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 mrapa. Ikën, asnjë s'na vran. Asnjë s'na vran. Ue, i bëjmë dy upgrades këtij. Shpresoj që i pëlqej këtë episod dhe shihemi në videon tjetër.